Segni se dvite. Po, vini nga kavaja. Po, nga kavaja. Në thoni pak, sa përkrahen njerëzit në kavaj? Po, njerëzit atje janë njerëz të qefit, alegro, edhe vërtet, kur kemi atmosfera dasma, gëzime, marim pjesë shumë. Po, cila është kënga që ka përgatitur ti për sot? Kam përgatitur një këngë që është popullore, këngë e vjetër, erdhë pranvera Çel Qershia, pastaj thyet me një alegro të bukur, Ka dal goca në penxhere. Wow, një duar tërkitje e ne ndjekim zanin.
mos ma ki muj me i le, sa me do muj kus ma the, do shta jam dhe fukara.